Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Receta sekrete, ja si të kuroni dhe të shpëtoni nga kapsloku me këtë përbërje. Shumica prej nesh nuk ndihet komod të flasim për lëvizjet e zorrëve. Në fakt, anketimi i fundit ka zbuluar se shëndeti i zorrës është i dyti në listën e sëmundjeve për të cilat na vjen turp të flasim, ndërsa sëmundjet e transmetueshme zënë vendin e parë. Ulëtime tregojnë se shumica e të rriturve, edhe një në tre fëmijë, do të përjetojë probleme me kapsllëkun gjatë një faze të caktuar. Ky është një problem i madh dhe mungesa e gatishmërisë kolektive për të folur për shëndetin e zorrës dhe kapsllëkut është zbuluar nga një studimet se buron nga mungesa e jo njohurive. Edhe me që jemi këtu, le të flasim për këto probleme shëndetësore. Si fillim, cila është arsyeja pse shkaktohet kapsllëku? Kapsllëku mund të shkaktohet nga probleme ushqimore, psikologjike, fizike, emocionale dhe hormonale. Mos ngrënia e sasive të rekomandueshme të fibrave, përdorimi medikamenteve të caktuara dhe antidepresuesit, gjithashtu dhe ilaçet mund të shkaktojnë probleme, siç janë stresi, hormonet, mungesa ushtrimeve fizike, mungesa e konsumimit të ujit, janë dukuri kryesore pse mund të shkaktohet kapsllëku në organizmin tonë. Por cila është mënyra më e mirë për të trajtuar kapsllëkun dhe për të shpëtuar prej tij? Siç e keni mësuar deri më tani, kapsllëku mund të shkaktohet nga probleme të ndryshme, edhe kështu pasojat e tij mund të jenë vërtet të rënda për organizmin tonë. Është e rëndësishme të tregoheni të kujdesshëm nëse kapsllëku është kronik. Gjëja e parë që duhet të bëni është ta vizitoni doktorin dhe të vërtetoni se nuk ka ndonjë komplikim shëndetësor që po e shkakton atë. Për shumicën nuk ka komplikime shëndetësore të cilat mund të shkaktojnë kapsllëkun, dhe kësaj është e sigurt të provoni ndryshimin në disa gjëra të stilit tuaj të jetës. Për shembull, përpiqeni që të kryeni nevojën dhe të bëni pjesë të rutinës së mëngjesit. Nëse e dini se ushqimet të caktuara mund t'ju shkaktojnë këtë problem, atëherë shmangni ato, rrisni sasinë e lëngjeve që konsumoni, provoni taktika të relaksimit, bëni ushtrime fizike dhe merrni magnez, në mënyrë që të përmirësoni edhe cilësinë e jashtëjetjes suaj. Shumica prej nesh nuk ndihet komod të flasi për lëvizjen e zorrëve. Në fakt, kjo gjë mund të shkaktoj probleme të rënda në shëndetin tonë nëse lihet pa u trajtuar, prandaj është rëndësishme që të tregoni të kujdesshëm me trupin tuaj. Kapsllëku është një problem më i zakonshëm gastrointestinal. Shumë njerëz që vuajn nga kapsllëku kanë dhimbje gjatë jashtëjetjes dhe shpesh kanë tendosje, fryrje dhe ndjesinë e një zorre të mbushur. Po thuaj se çdo njeri mund të vuajë nga kapsllëku në një moment të caktuar dhe shkaku më tipik është dieta e varfër ushqimore. Uji dhe ushqimet e pasur me fibër janë shumë të rëndësishme për të parandaluar pasojat e kapsllëkut në organizmin tuaj. Uji duhet të konsumohet gjatë gjithë ditës për të zbutur jashtëjetjen dhe për të përmirësuar gjithashtu edhe sistemin tuaj tretës. Në këtë mënyrë, jashtëjetja mund të dalë lehtë jashtë. Fibrat gjithashtu janë të rëndësishme për të shtyrë ushqimet nëpërmjet traktit intestinal. Por cilat janë ushqimet më të pasur me fibër që ndihmojnë në jashtëjetje të menjëhershme dhe në përmirësimin e zorrës suaj? Një nga këto ushqime që duhet të përfshini me patjetër në regjimin tuaj ushqimor, në mënyrë që të përmirësoni kapsllëkun, është edhe brokoli. Brokoli futet në listën e super ushqimeve, pasi është jo vetëm i shijshëm, por edhe i shëndetshëm. Ai është një burim i mirë i vitaminave, proteinave dhe fibrave. Brokoli parandalon dhe ul rrezikun e zhvillimit të sëmundjeve të ndryshme, si sëmundjet e zemrës, diabeti tip 2 dhe lloje të ndryshme të sëmundjeve të zorrëve. Konsumimi i tij është gjithashtu i rëndësishëm edhe për tretjen. Shtoni një gotë me brokoli të gatuar në drek ose në darkë për të marrë 5.5 gramë fibër shtesë. Bollguri. Bollguri është i pasur me fibër të tretshme, që ndihmon në kalimin e ushqimeve nëpërmjet zorrës dhe jashtëjetjeve të menjëhershme. Spinaqi. Një gotë me spinaq siguron 4 gram fibër, që përmban magnez,
një mineral që mund të ndihmojë në jashtëqitje. Magnezi gjendet shpesh te laksativët, megjithatë është i pranishëm edhe në ushqime të ndryshme, edhe këto të dyja janë të sigurta për përmirësimin e tretjes suaj. Frutat e thata. Përfshini çdo ditë në dietë një grusht me fistik, arra, bajame ose kikirik. Ato janë i burim i mirë i proteinave dhe yndyrnave të shëndetshme, megjithatë nuk mungojnë as fibrat. Një gotë vetme me bajame do siguroj 90 gram e fiber. Fara liri. Farat e lirit janë një mënyrë e mirë për të shuar dhe për të shtuar fibrat në dietën tuaj. 2 lugë gjethe me fara do të siguroj 4 gram e fiber, të cilat janë shumë të rëndësishme për sistemin tuaj tretës dhe mbi të gjitha për të përmirësuar punën e jashtëqitjes. Manaferat, boronicat dhe lule shtrydhe duhet të përfshihen me patjetër në regjimin tuaj ushqimor. Këto janë gjithmonë në listën e super ushqimeve për shkak të përmbajtjes së lartë të antioksiduesve dhe lëndëve të tjera ushqyese. Gjysmë gote me boronica ose lule shtrydhe përmban 4 gramë fiber. Dardha. Dardha gjithashtu janë të pasur me antioksidante vitamina. Ato janë një nga frutat më fibroze, prandaj shtimi i tyre në dietë është një mënyrë të jetë e lehtë për të lehtësuar tretjen dhe jashtëqitjen. Një dardhë mesatare siguron 5 gram fiber. Molla. Në këtë rast një mollë në ditë është akoma një këshillë e artë. Një mollë e vogël së bashku me lëkurën përmban 3.6 gram fiber. Lëkura e shumë frutave përmban fiber të tërheqshme që vepron si laksativ natyral dhe përmirëson jashtëqitjen tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Kapsllëku është një shenjë dhe jo një sëmundje. Po thuaj se çdo njeri mund të ketë komplikacione në jetën e ti dhe shkaku më tipik është një dietë e varfër ushqimore dhe jeta juaj sedentare. Në shumë raste konstipacioni është i përkohshëm dhe jo serioz. Njohja me shkaqen, parandalimet dhe trajtimet mund të ndihmojnë në shumë persona në lehtësimin e këtij problemi. Kapsllëku ose konstipacioni është përcaktuar si një situatë kur zorra juaj ka më pak se 3 jashtëqitje në javë. Në konstipacion material fekal janë të forta, të thata, të vogla në madhësi dhe të cilat dalin me shumë vështirësi. Shumë njerëz që kanë kapsllëk kanë dhimbje gjatë jashtëqitjes dhe shpesh kanë tendosje, fryrje dhe ndjesitë e zorrës së mbushur. Çelësi për të mos pasur këtë problem është të futni mjaftueshëm fibra dhe ujë në dietën tuaj. Këto janë ushqime që do ju ndihmojnë në këto raste kundër kapsllëkut. Uji. Uji është laksativi më i mirë që ekziston, pasi ai nuk ka efekte anësore. Pirja e tij që në mëngjes herët kur stomaku është bosh, i ndihmon zorrët të bëjnë sa më shumë punën e tyre. Kosi. Si rregull i përgjithshëm, është mirë që të qëndroni larg produkteve të qumështit kur jeni kaps. Megjithatë, kosi është një përjashtim nga kjo rregull për shkak të përqendrimit të lartë të baktereve të shëndetshme, domethënë të probiotikëve. Fasulet e zeza. Fasulet e zeza janë një nga burimet më të bollshme të fibrave të tërheqshme, që përmbajnë mbi 15 gram në vetëm një filxhan. Këto bishtajore janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i proteinave. Nëse jeni kaps, këto fasule të shishme mund të jenë një pjatë shishme. Kumbullat. Ato përmbajnë një substancë të njohur, një laksativ natyror që ndihmon në kontraktimin e muskujve. Kumbullat gjithashtu përmbajnë sorbitol, një alkol me sheqer që mund të shërbejë gjithashtu si një laksativ ideal. Kivi. Kivi është një frut i shëndetshëm që nëse hahet në mëngjes, ve lëvizje, zorrën dhe mbele, dhe kështu përmirëson edhe jashtëqitjen tuaj. Brokoli. Ulëndime tregojnë se ngrënia e mjaftueshme e frutave dhe perimeve ju bën të ndjeni dhe më të ndjeshëm ndaj kapsllëkut. Kur kapsllëku është duke u luftuar, brokoli është një nga zgjidhjet më të shëndetshme me mbi 5 gram fiber në një filxhan. Lule shtrydhe. Farat e vogla të drezave ose lule shtrydheve janë ato që japin atyre përmbajtjen të lartë të fibrave të tërheqshme. Nëse nuk keni adhurues të drezave, një banane e pjekur do ju ndihmojë në përmirësimin e kapsllëkut tuaj. Bajamet. Ashtu siç mund ta dini, bajamet janë plot me yndyra të shëndetshme dhe ushqyes të ndryshëm. Ato janë gjithashtu një burim i shkëlqyer i fibrave të tërheqshme
2 grushta përmbajnë rreth 3.5 gram e fiber. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.